Instituti Gjeoshkencave dhe Shërbimi Meteorologjik Ushtarak paralajmërojnë rreshje me intensitet të lartë gjatë ditës së martë, të cilat do të jenë më të përqendruara në veri të vendit. Në qarqet Shkodër, Kukës, Dibër dhe Lezhë mund të ketë vërshime të shpejta të lumenjve të vegjël malor dhe rrëshqitje të dherave. Në zonat urbane, në këto qarqe mund të shfaqen probleme me përmbytje të lokalizuara, në varësi të gjendjes së kanalizimeve. Këto fenomene pritet të shoqërohen me shtrëngata në qarqet Shkodër, Kukës, Dibër, Lezhë, Elbasan, Vlorë dhe Gjirokastër. Në zonën e Alpeve parashikohen rreshje tepër të dendura dëbore në formën e stuhive të dëborës. Si pasojë situatës së motit, pritet një rritje e prurjeve në lumenjt Drin, Buna dhe në liqenin e Shkodrës. Lidhur me këto parashikime, Agjencia e Mbrojtjes Civile në Ministrinë e Mbrojtjes kërkon nga autoritetet vendore rritjen e gatishmërisë së strukturave të sistemit të mbrojtjes civile, të cilat i kanë në administrim hidrovoret, rezervuaret, infrastrukturën rrugore, furnizimin me energji elektrike e të tjerë.